Ishte gati të jepte jetën, por jo dhe paratë që i fitoi gjatë së dielës. Por pronarja e këtij marketi në Vushtre nuk pati nevojë ta bëjë njërin e as tjetrin veprim, anëse u kërcnua me armë nga një myshteri i pazakont. Jam kanë me shiftun ai ston dugoj. Ai veç kur u hin der, pa frit më as të kum pa. Si u hin der e kanë xhirë volën edhe ka raportuar kamush. Edhe arma ka rras drejt, drejtim tam që ti paret. Edhe unë s'kom full kur dhe veshë habita për këshyri, veshë më shtetë, veshë këshërësha, veshë këshërë kur pja ngri kamen. Fati i madh ishte se në market, ndodhej edhe vajza e shitëses. Në atë moment si ja ka një qika me qitë zo, me full, me dash, me piskit, aj o do në atë minut me njëherë ka ikë. Se kush ishte grabitës i potencial nuk u morë vesh. Kamerat e sigurisë nuk e identifikuan atë për shkak se ishte i maskuar. E i dopti gjatë me trëp, veç sytë ju dëkshin, krejt mas të zezë kishin gjitë, edhe plus sasoj kapuqin e jakne se kishin kry. Ma heret e kish pregadit e rejnin, një ora i kësat kish najtë heran e i herk nejtë usil. Këto informacione i posedon edhe policia që po e heton rastin e cilësuar si grabitje në tentativë.